I vënë në akuzë nga prokuroria për vrasin e 4 fish në muaj nëntor në lokalin e natës Antegrand në kryeqytet. Konstantin Gjuvani për herë të parë pranon të flasë duke pranuar akuzën dhe kërkon gjykim të shkurtuar. Ju i mandehur, kemi një kërkesë për rast se të dëgjojmë të hapur shkurtuar? Po, dhe çfarë kërkesë kemi? Kërkoj gjykim të shkurtuar. Po, dhe këtë seancë do vazhdojmë pa avokat. Sa nuk vazhdoj? Po. Atëherë kuptoni çfarë është kjo kërkesë? E kuptoj. Jeni pranoni vlerën e akteve? E pranoj. Pajsim? Por kjo kërkesë e Gjuvanit u kontestua nga prokurori Enklit Gjini, i cili kërkoi nga gjykata një seancë tjetër për të paraqitur prova të reja, pasi sipas tij ende hetimet nuk kanë mundur të provojnë dinamikën e vrasjes së Arbër Demirajt. Kërkojmë që të refuzohet kërkesa e pandehurit për të zhvilluar këtë proces gjykimi konformitet të 103. Ndërmjet deklarimeve të bëra nga i pandehur dhe deklarimeve të dëshmitarëve, ka disa mospërputhje të llojit të tillë që do ishte mirë që të gjitha këto të shqyrtoheshin dhe të ballafaqoheshin këtu në gjykatë. Do ishte shumë e rëndësishme për procesin gjyqësor që të provojë dhe të dilte qartë fakti se si është vrarë Arbër Demiraj, i cili rezulton që ka qenë tërkohës me të pandehurin. Në seancën e sotme Gjuvani ishte i vetëm për ball akuzës dhe togave të zeza, pasi avokati i tij mbrojtës Ardian Leka nuk ishte i pranishëm. Por kjo munges nuk pengoj as pak të riun t'i drejtohet togave të zeza me një kërkes, e cila nëse do pranohet, do t'i shmanga ti burgimin e përjetëshëm. Konstantin Gjuvani akuzohet se më 4 nëntor vrau në lokalin e natës në rrugën e Elbasanit në kryeqytet, shtetasit Enea Xhaja, Edison Jaho, italianin Gjapalo Azzolo, si dhe shokun e ti Arbër Demiraj.